رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله ما سيحدث لو فقدنا الاحترام والبعض يمضي في غرور الاهتمام لا لا محب لا تسامح لا ابتسام حتما سنحيا وسط غابات الظلام خذ موقف مين وخذ التزامي الآن أعلنت احترامي خذ موقف مين وخذ التزامي الآن أعلنت احترامي شعورك لو مضيت إلى مكان ورأيت شخصا يافعا دون اتزان قل لي شعورك لو مضيت إلى مكان ورأيت شخصا يافعا دون اتزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. والله زرت درشم في لمش فلم درم الله عز وجل إتيري نامون سوي تتاكوم ونكتكو نكت ذند në mexhliset e diturisë. Dhe siç kemi premtuar se një herë në muaj do të lexojmë nga libri i hoxhës së nderuar Muhammed ibn Ismail Muqaddam, Allahu e ruajt, që titullohet Shenjtëria e Dietarëve. Me shpresë që në këtë mexhlis të përfitojmë ditë që është e nevojshme dhe domosdoshme në veçanti ata që e kërkojnë diturin e dinit Allahu Azza wa Jall. Pra me emnin Allahu Azza wa Jall do të lexojmë diçka nga kapitulli i ditë që të titullohet rëndësia e edukatës dhe nevoja e madhe për ta. Pra lusim Allahu Azza wa Jall që Allahu të na stolis me edukat dhe të jemi ata që kemi përfitu nga ardhja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thot bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, thot jam dërgu për ta përsos moralin. Dhe Allahu azza wa jall pejgamberin Allahut e lavdron Kurani Kerim me dukat, thot Allahu azza wa jall wa innaka la ala khuluqin adhim, vërtet ti o Muhammed posedon një moral, një sjellje shembullor. Pra vlezër të ndershëm, siç ka thënë men qa'ada bihi hasabu nahada bihi adabu, ai që s'ka pas hise po s'ka pas nafaq që të ketë ardhje të mirë mos brengos. Nëse dëshiron të mërin ata që kanë pas prejardhje të mirë, do të arrin me dukat. Ndërsa Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim Jauziu në Madarij us-Salikin në sjell disa shembuj se dukata e mirë sa të mira njerëzve i bjen në dunjo dhe në ahiret. Na bjen shembullin
që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me një hadith që e ka nxjerr Ebu Hurajra. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu. Për tre njerëz që dolën prej shtëpisë së tyre, dolën në bjeshk. Kur mrenë në bjeshk, filloi të bjerë shi hinën me një shpe. Deri sa një racë e gurit jam bylli grikën derën e shpellës. Dhe ato që qua me zveti dhe thanë, për gjengjen tonë nuk din as kush. Pra nuk na shpëton me këti vendi, vetëm veprat e mirë. Njëri ndërta që filloi t'i lutet Allahut, të ndërmjetëson me veprat e mira, ishte një gjallë që kishte edukat dhe sjellje me prind e tij, thot Ibn Qayyim. Sjellja e mirë e këti gjaloshi, me prind e tij e shpëtuan dhe i shpëtuan dhe i ndërmjetëson prej shpellës. Ju lutë Allahut dhe i tha ja, o Zot i madh, tha ti e din se unë as njëherë nuk i kam dhonë të pinë qom shmit para se me i kam prindëve. Një ditë prej ditëve, tha u vanova në bjeshk, kur erdhë, i mjela dhend, i gjeta prindët që i kishë zonë gjumi dhe kishë gjetë. Tha fëmit qajshin në kurije. Tha unë nuk kisha dëshirë që të pinë qom shfilim fmit e pasta prindët. Tha nuk ju dhash. Njëtën ko, tha s'kisha dëshirë që aprishi gjumin prindëve. E mora enën e qumshit ndrova mbi kokat e tyre deri në mëngjes. Deri sa u zgjuan dhe i dhash të pinë qumsht. Tha o Zot i madh, nëse e kam bon këta, për respekt të prindëve, atë formë dhe atë manirë si që në ke urnu të silemi me përnë, tha largona ke i telashëm, në qelë derën e shpelës, tha filloj ratë e gurit, u zgjeru, deri sa filloj të i e dritë. Ibn Qayyim i thotë, ku shë boni këtë njësi të shijoj dhe të shofi, a nuk ishte sjellë e mirë? Ndërsa, tha këshikjone e sjelljen jë të mirë. Që Allahu azu, pejgamberi Allahut, na tregon për një ibadet gji më të madhë si përfaqen e tokës. Kush është ai? Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ishte njëri ibadet gji prej Beni Israil. Atë shumë e adhuron të Allahu, derisa në skaj të fshatit të ti, pa të ndërtu një dhomë, si që kanë arë transmitime, dhomën që e patë ndërtu ishte prej drasëm. Dhe u patë dëvequ në këtë vend, e adhuron të Allah. E patë maru me katër shtila, në katin e ditë, e patë lonë një derë që hinë, në ta unë gjithë ke militar, asë shkallë s'ka lonë, që mos vjen asë kush. Ju patë dëshuru adhurimi Allahut, e adhuron të natën dhe ditë. Derisa një ditë prej ditëve, për derisa Ibn Jurayj ishte në namaz, erë nona e ti dhe thot, Ibn Jurayj, o Ibn Jurayj, Ibn Jurayj, tha, a namozi, a nona. Namozi, nona. Do thonë që a ta prishi namozin, ti përgjigja nonës, apo ta vazhdoj namozin, i dha për parësi namozin. U këthi nonë. Tha të nesër minër nona prapë, jabë në Jurayj, prapa i në namaz, tha namozi nona, i dha për parësi namozin. U këthi nonë. Tretën ditë, erë nona Ibn Jurayjit, dhe i tha jabë në Jurayj, tha namozi nona, i dha për parësi namazit, atër u idhnu non. Dhe nemi Ibn Jurayjin dhe i tha, o bir,
Allahu shpirtin mos ta mort, pa i pa fytyrat e grave lavire. Dhe shkoj. Tha Ibn Qayyim, para mendo dhe me thonë që edhe pse Ibn Jurejgjin në namaz, i arsjetuar, me gjitha ta pse si u përgjigj nanës, dhe në këtë rast, Allahu Azza wa Jall ja shijoj, një të keqen, një të lashen këtë dunjo. Çka ndodhi me Ibn Jurejgjin? Dol një grua lavire, në atë fshat dhe tha, a dëshironi të turproj Ibn Jurejgjin? Të turprojën dhe në atë pagujë. Shkoj në bjeshk, boni zina me një bari, dhe me të shtatë zone, hecëte në përfshat dhe thonëte, këtë fëmijë e kam me Ibn Jurejgjin. Kur lindi fëmiju, u të buan fshatar të ati fshatit, të këdhoma Ibn Jurejgjit, e Ibn Jurejgjit nuk dinë të asë gjonë që ka pëndohë. Filluan që aprishin dhomën ajtë u falë. Kur hapi derën, i pasi janë të vu kejtë fshatarë, zripi dhe tha, qka ka ndodhë me ju? Tha ti e a i cili pretendon dhe thua se je i badetgji, pretendon se je i mirë. Ti e të zinaqari që ki bon lavir, ki bon zina, tha me kanë me keqet ketë gru. Si një Ibn Jurejgjit, e pa ftyrën e gruas lavir. Pra ta djetat kanë thonë, me i pa gratë të zbuluara ashtë dënim, për janës Allah të zogjëllë Allah në rujë. Pra ta Ibn Jurejgji kër e pa atë vajzë, ju kujtua nema e nonës. Dhe tha më lejoni, të i fali direqat namaz. E i fali direqat, pastaj e prek Ibn Jurejgji me gisht në këthiz fëmin e përsa lindur dhe i tha. Ta trego kusha baba jot. Tha fëmijo e la gjinin dhe foli dhe tha baba ima është bariu në bjesh. Këta e në ta që kanë fol në gjep. Pa Ibn Qayyim i thot para mendonim se qërë të lashe dhe problemi dhe sprove përjetoj Ibn Jurejgji për shka? Për shkak një sjelljes që nuk ju përgjigj nana së vetë. Da të krasojmë në vetën tonë, sa erë na i thojmë fjalë që s'duhet me i thonë prindëve. Sa erë që nuk ju përgjigjemi kërkesave prindëve, kurse Ibn Jurejgji e shijon e përjeton një lloj telashe, edhe për shkak se nuk ju përgjigj nanës, edhe pse ishte namaz. Dhe thot Ibn Qayyim, a keni pa Ebu Bekr Siddiku? Edukata Ebu Bekr Siddiku të ku e qoj. Tha Ebu Bekr Siddiku dul imam. Vjen për nga meri Allah t'in gjami, dhe e shef Ebu Bekr Siddiku në mihrab. E shef Ebu Bekr Siddiku duke i prinj gjemot. Kur e shef Ebu Bekr Siddiku, pejgamberin Allahu shkon te mas. Ndërsa pejgamberi Allahu thot rrin. Rri imam. Ebu Bekr Siddiku te mas. Thot si takon Ibn Abi Quhafs. Si takon Ebu Bekrit, që pejgamberi Allahu të prezent, a i dale imam. Thot Ibn Qayyim. Ebu Bekr Siddiku, disa hapa për mas si rezultat i sjelljes dhe edukatës që këto hapa në vend se me qu të mas e qun të par u dalu prej këtë sahabe u bo imam khalife zavend si pejgamberit Allah në shenj falemdrimit Allah azza wa jall që ja boni kujt Ebu Bekr Siddikut që ishte i edukuam dhe i sjellshëm me kënd, me pejgamberin Allahu. Kush do të zëvendëson pejgamberin Allahu pas vdekjes? Ai që i qiti tre hapat e mas, apo një hap të mas, tre hapat e por. Për ata thuhet me një fjalë,
Njoni i kishte për prek fletat e gjethat e pemës. E këput një flet, e gjend lakt. Dhe e pyet fletën dhe i thot, apo ojit që gjindet në flet. Dhe qka të pruni këtu? Ka dol. Qish arritë në majet pemës? Ta di që arritë? Tha hinat e posht, u bona modes në roj, rojt më qitën nal. Edukata, ashtë send i cili e ka pëlqej për nga meri Allah. Transmeton me një adith, që ka thonë për nga meri Allah të li eshej Abdul Qais, një sahabijut. Ka thonë, inne fike khalletejni ju hibbuhum Allah. Ti posedon disjelje që i don Allah. Keni dëshirë me i ditë se cilat janë këto sjellje që i don Allah. Pra ndëgjoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që na transmeton Ebu Daudi dhe Ibn Majah dhe thotë se i kalboni se ke hadith, ash hadith i vërtet. Thotë ti kje di cilësi. Që i don Allahu azza wa jall. Cilat janë këto cilësi? Fa el hilmu wal anat. Butësia dhe mos nëzitimi nga dalshmëri. Nuk zitonë. Nuk zitonë të gjikojsh. Nuk zitonë të idhnoosh. Pra ti i ke ditilësi. Butësi dhe mos nëzitimi. Tha ja Rasul Allah. Këto ditilësi a i kam përfitu. A mu kanë dhuru. Tha për jamere Allahut jo. Tha këto ditilësi Allahut i ka dhuru. Atër e shëq, Abdul Qais i tha, Elhamdurillahi ledhi, gjebeleni ala khalletejni, ju hibbuhum Allahu wa Rasul. Tha falemdroj Allahun, i cili mi ka dhuru di cilësi që i don Allahu, dhe i don për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Pra nga kjo kanë thonë djetarë, se edukata dhe sjellja, a dhurohet, apo përfitohet. Ka thonë djanë di loj. Dikush është i edukum, pa umësu. Dikush e përfiton. Si e qaqë Abdul Qaisi ju kanë dhuru. Ndërsa, ka thonë për jamere Allahut, innema l'ilmu bit ta'allum. Dituria që sharrijet. Me mësim. Wal hilmu bit ta'allum. Dhe butësia me butësi. Wa men jetë harra lë khajra ju atah, kush e lip khajrin, i dhurot. Wa men jetë wakka sharra ju wakka, dhe kush ruhet për të keqës, Allah e lumë. Nga ke adithi për nga meri sallallahu alaihi sallam, dhe nga jeti që thotë Allah, kad eflaha men zekaha, wa kad khabe men desaha. Ka shpëtu dhe ka fitu a i cili e ka pastruan shpirtin e ati, e ka përmisu sjellin e ti. Dhe amposht a i cili e ka përli dhe e ka lon nefsin pa eduku, që s'ka thonë, para mendone, njeri ashtë i përbom bej shkaj, prej trupit dhe shpirtit. Për trup, në shenjë respekti Allahu ka urnu që ti bëtë sejgjët. Për shkak, vlerës e trupit të njerëju, tëli është ma i shtrejnë, a shpirti, a trupi. Shpirti, nga se Allahu Azza wa Jalla thot, pasaj ne, i kemi dhuru shpirt nga ne. Tëli është me vlerë, shpirti. Pa ata kanë thonë djetarë, Allahu Azza wa Jalla ka urnu me leket, që trupit të ademit t'i bojnë shenjë respekti sejt, për shkak vlerës e trupi. Të Allah o Zogjel, po shpirti, edhe ma shumë. Kujdesja ndaj shpirtit, ka përparësi dhe ka vlerë më të madhe, se sa kujdesja ndaj trupit. Pra të Allah o Zogjel ka thonë, ka deflaha men zeka, kush arrit, të edukon vetën, ta përmison sjellën e vetë, ka fitu.
وقد خاب من دساها كهم اي تسيلي كالون نفسي ناتي تبرلي جداشتو ترانسمتون ابو موسى شاريو كي كاثون بيامير الله الله كويت يادورون نيرو بريش edhe aj e mëson në robreshën dhe edukon. E mëson dhe edukon dhe marton. Thot ka shpërblim të difisht. Çdo vepër çdo kujt i shkuat ka një, ati shkuan dy. Pse? Thot robreshën e ti e ka mësu dhe e ka eduku. Transmeton Abdullah ibn Omer i cili ka thonë, edukoj e fëmijën tanë, se ti je përgjegjës për edukimin dhe mësimin e ti, ndërsa ai është përgjegjës për respektimin ndaj ty. Edukoj e fëmijën tanë, se ti je përgjegjës për edukatën e fëmijës tanë dhe mësimin, ta mësoj shëta. Aja përgjegjës për respektin dhe ndëgjimin tanë. Parat e Bojafer Mansuri, i dërgon disa në burg dhe i pyt ato që kanë nejt gatë në burg. Çka ma të shtrejnë keni umbë? Cili sen ma i shtrejnë, ma me vlerë, që je keni umbë duke qëndru në burg. Thot ma i shtrejnë ta për neve ka qenë mungesa jonë nda i fëmive tonë për shkak edukimit tërë. Ma shumë që jemi dëshpru që jemi në burg, jo që jeni në burg. Për jemi dëshpru se një kohë të gjatë, kemi qëndru në këtë vend, dhe ajo qili në ka trondit, ashtë se kemi mungu, afër fëmive tonë dhe sën i kemi eduku si kemi desh. Kjo ka qenë në mërzia me e modhe, për të burgosmit të cilët, kanë qenë të kujdeshëm që t'i edukojnë fëmit e tyre, prej në vëgjlim. E pyët, Kethir ibn Ziyadi, Hasan al-Basriun, dhe i thot a mundsh na tregojsh për komentin fjalëve të Allahut që Allahu thot, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Që do të thot, o Zoti i madh, na ban të gëzuar me gratë tona dhe pasardhësit tonë. E pyt Kithir ibn Ziyadi dhe i thot, ja e Basait, kja jetë ashtë për dunjo a për akiret? Ka thonë jo për dunjo. Ka thonë si për dunjo. Ka thonë s'ka gëzim më të madhë se me po bashkortën duke i bo Allah t'i badet. S'ka gëzim më të madhë të muslimoni se me po fëmin e vetë duke i bo Allah t'i badet. Ska gëzim më të madhë se sa pasarësit e ti me i po që e respektojnë Allahun Azza wa Jall. Për këtë arsye, ka thonë një poet, lejse il jetimu ledhi kad mate walidahu, inna l jetime jetimu l'ilmi wal edebi. Jetim nuk është ai që i kanë vdekë prindrit. Jetimi më i madh, ai cili s'ka mësu diçka pi dinit dhe s'ka edukohet. Kja është jetimi më i madh. Pasaj i thot një poet qëtërë thot, lejse li jetimu men inteha ebuahu min hemmil hajati wa kallefahu dhe lilan. Nuk është jetim ai cili e kanë lonë prindrit pa shpi dhe pa kul. Inne li jetime limen të lakka lehu ummen të khallet e u eben me zhgula. Jetimi vërteta është ai cili e ka gjithë në në vetë i zandë me punë të shpijës sa kujdes për ta. Dhe e ka gjithë baba në vetë si sa kujdes fare për ta. Këto janë jetimë. Pa këtë arsye transmitohet që edhe prisat e parë i kanë qufë fëmijët e vetë prej në vogjëlim të një edukator. Qka mi mësu kë edukatori? Mi mësu sjellë. Mi mësu edukat. Deri sa transmitohet që me muni i ka qu di fëmit e ti të farraj, që ta mëson gjuhën arabe që mësojnë, dhe që mësojnë sjellin. Gëzimin më të madh me muni, e njën kur i ven lajmi, se gjallë gjemë të me munit,
ishin për lau njoni me qëtëri një dit. A dini pse? Se hoxha i tinve kishte mor me dal për shpije, dhe këto shtinjen njoni me qëtëri në cili për afron nëllët, këpucët, apo sandalët hoxhës vetë. E dikur pajtojnë, thot ti gjathën unë e të majtën. Njoni e banë gjathën, janon për para, qëtërit majtën. I vinë lajmët e Memunit, se Memunit i kanë arë këtë lajmët që kanë dohë. Dhe ka pytë Ferajnë dhe i ka thonë, kush është njeri ma i madhë në këtë zaman? Ka thonë ti, ti mbret? Ka thonë jo. Njeri ma i madhë, ma i respektua në këtë zaman, ashaj që gjemë të mbretit, përlaon njoni me qetrin, tëli për afron në ollët. E në fund pajtoan, që njoni gjathën, qetrit majtë. Pra ki ka qenë gëzimi maj madh i Memunit, kur kanë dëgju se gjemë të ti kanë arrit një nivel me respektu diken. Harun e Rashidi e ka që gjallin e vetë të një hoqë me eduku. Pasaj shkon me vizitu, e shef se gjalli vetë e ka mor i brikin pëj qitë ke me mor avdes. I dhënohët Harun e Rashidi. Thota kështu e edukohet fëmia. Ka thonë po si. Ka thonë pse se ki urnu që me një dorë me qitë, me qetërën dorë me t'i la kam. Kështu e doko. Dhe kështu respektohen, për këtë arsijet djetartë, kanë shkujt shumë libra rreth edukatës dhe sjeljes. A dini përse? Se ai që ka sjelje dhe edukatë, rezulton friti edukatës anë vepra. Dhe edukata dhe sjelja tiruan veprat. As ka thonë për jameri sallallahu alai sallam, wa in nesu el khuluk, jufsidu l amel, kema jufsidu l khallu l asel. Sjelja e keqe e prish veprën, sikur që e prish ufla mja oltin. Provoje, merë një tegëll, që që një dipi ka ufëll, jo ma shumë, edhe haje. Do të shifë se qërë shije ka. Për këtë asije, për para kër kanë shku me kërku dituri, fillimish e kanë këshirë sjelin e ogjës. Nëse s'ka pas sjelje, do të qojmë ma vonë, s'kanë morë dituri për ti. Për çka këse, ka transmituës të cilët i kanë shkujt, thot kena mësu pi ogjës, edhe pi gjuës, edhe pi sjelive. Po kena mësu pi sjelive, ma shumë se sa pi gjuës. Për këtë arsije, Imam Bukhariu e ka shkujt një libër në këtë tematikë. Khatib al-Baghdadi e ka shkujt një libër, di vëllime. Ibni Gjemaa e ka shkujt një libër, si me kërku dituri, apo kujtesa e nxënësit në kërkimin e dituris. Kanë shkujt libra shumë në kërkimin e dituris nga se, si që transmitohet nga Sufjan e Thauriu ka thonë, kemi ndëgju nga prej o gjallarve, se sjellja e mirë, edukata e fik hidhërimin Allahu të zogjel. Gjithashtu transmiton nga Abdullah ibn Mubarak i cili thot, a i cili nuk i e pranësi sjeljes, Allahu azogjel nuk ja mundëson të vepron me sunet. A i që si ban, si kujshton kujdes suneteve, Allahu në dënim për ta ja merë farzët. E aji cili nuk kujdeset nga të farzëve, Allahu ja merë diturin e dinit. Transmeton nga Ruwaym ibn Ahmed al-Baghdadi, i cili edukon të gjallin e vetë dhe i thënë të gjalli jam. Ja bunej, i gjall ameleke milhan, wa edebeke dëkikan, o gjalli jam, bane diturin kryp, e sjellën e edukatës brumë. Bane diturin që e kërkon kripë.
e sjelljen edukatën brum. Pra i cili merë diturim e mos. Ndërsa, sjelljen e ka brum, a i brum ha gjithmur. Ndërsa i cili i qetë krip shumë, brum pak, përfundimin ku e ka i somun. Ajo buk, përfundimin e ka në kontinjer. Vërtet, ka argju, ka shpenzu, s'ka dishim të thënë. Vetëm se, e ka të pru. Për shkak se si ka dhonë rëndësi, asaj që ashtë ma me rëndësi. Dhe a transmitohet, nga Abdullah ibn Mubarek i tha, kur shkojnë të njoni me kërku hadith, nize vetë për para kërkon të edukat, e pastaj kërkon të hadith. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj çdo hadith i sjellte dobi, dhe sicilin hadith kur e ndëgjonte, u përmisonte. Sikur që pema pasi të zonjet mellët, kur i qet ujë, rrit, dhe jep fritë. Gjithashtu transmeton, imam Khatib el-Baghdadi i cili thot, nëzonsit e dituris, nëzonsit e kërkimit të dinit Allahut, duan të jenë më të edukuar. A dini përse? Thot se shpesher trokit në veshin e tyre, morali dhe sjellja e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Morali dhe sjellja e talebet pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Pra aja është ma meritor që të kujdeset për sjellën dhe edukatën, a dini pse? Se është ma afër atyreve që i kanë qenë të edukuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Sufjan ibn Ujejna thot, dine se peshore për juve e keni kanë pejgamberin Allahu. Çdo vepër, çdo send që ndodh prej teje paraqitje. Pra pejgamberit Allahut këshillë ku e kijet. Sa gram peshon? A? Çdo send që flet, çdo send që vepron, paraqitje në kandar, në peshor. Pejgamberi Allahut pyet e thuj, ti që pi urrejnë musliman sot. Ajde këshire pejgamberi Allahut që ka po, qarë raport e ka pas me musliman. Ti që të në tonë të akmirë është për vetën tonë. Hajde këshire pejgamberi Allahut të akmirë dë njerë për vetën ati. Peshor. Ti që je bon ka pracë. Këshire pejgamberi Allahut. Ti dhe ti dhe ti. Këshire pejgamberi Allahut. Peshorja jote është pejgamberi Allahut. Thot nëse nuk e gjenë në vetën tonë në ati, vetës mas, zë je i shgënjër, edhe pse mendon dhe pretendon se je maj mirë se qërë. Transmetonim një shahabi cili thot, in adha l'il, edebullahi ledhi edebe bihi nebiju, sallallahu alaihi wasallam. Dituria dinit, është dituri që Allah me këtë dituri e ka eduku kanë, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi Allahut me këtë dituri edukoi kanë umetin e tij. Dhe dinë se kjo është emaneti Allahut dhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për atë kush të ndëgjon dhe një fjalë nga Allahu nga pejgamberi, leta jetë, letë mundohet që të gjejë argument. E kam dëgjuar dhe kam vepruar me ta, për ndryshe leti bere vetës masë, e për ndryshe se ajo dituri nuk i sjell dobi ati, po do të jetë të lashe në ditën e gjikimit. Transmeton Ibn Wahebi cili thot, e kam dëgju Imam Malik i cili ka thonë, in haqqan ala men talab al ilm an yakuna lahu waqar wa sakina wa khashyah. Ka thonë ai që e kërkon këtë dituri, i takon që të ketë qetësi, të ketë rahati, dhe ketë frikë Allahun azza wa jall, dhe le të jetë për cilës i transmetimeve, derisa Sufjan ath-Thauri thot, mujsh që mos me kru kryen tonë e par gument banë. Pra të bara mendo. Nëse nuk gjenë argument me kru kryen, ta mos e kruj. Ta vetë ko gjenësh argument. A ka argument me kru kryen? Ka. Pejgamberi Allahut, kure ka krejë kryen njëherë anën e gjatë, e pas taj, anën e majë. Ta mujsh që edhe kur
ka kryj shkrijen të kishe argument banë. Pra mos veprojsh kokën tonë, po veprojsh gjithësan të cilën e ka vepru për nga mërë Allahot. Pra atë, për nga mërë Allahot që ka thoi ke wakajr al-hedjë, hedjë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ozimi dhe sjellja më e mirë e kujt ka qenë? E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa transmeton Abdullah ibn Mubareki i cili thonte: Kur ndëgjosh na për një njerëz që ka qenë alim i madh dhe s'ne pa ta taku apo s'ne pa ta shoqëru, tha nuk u dëshprosh na atë shumë saqë kur ndëgjosh na për një njerëz të edukuar. U dëshprosha fort pse unë atë njeri se kam taku dhe të kisha përfitu prej ati. Abdullah ibn Mubareki i jepte përparësi edukatës së diturisë. Tha kur më kalonte një hoxh i cili ka qenë alim i madh, se pa ta taku, se pa ta shëtru, se pa ta po. Tha nuk u mërzitshna atë shumë sa që u mërzitshna kur ndëgjojshna për një njeri që ka qenë i edukuar dhe talebët kanë përfitu edukat nga ai, tha u dëshpërë në forë pëse s'kam jetu dhe se kam shëshru. E pyton Imam Shafiun dhe thanë, kejfe shehuatu ke lil edep, sa ke oreks për edukat, sa lakmon të jesh njeri eduku, sa ke dëshirë të mësojsh edukat, tha, e disa kam oreks. Tha kur të ndëgjoj një fjalë që të ka bëjë me edukatën, kam dëshirë që këtë gjymtyrat të jenë vesh, që të ndëgjojnë dhe të përfitojnë të gjithë gjymtyrë. Tha si e të e kërkon edukatën? Si e që kërkon? Tha që që kërkon një non, që e ka një gjallë hasret, që i thojnë. Amo hasret nuk do me thonë me nuk vëmë. Ajt një gjallë që e ka asret, viç ata edhe i humë. Që që kërkon? Slenë dhenë që ndëgjën se elbete ka kalu ati parë pashku me kërku. Tha Imam Shafiu edukatën e kërkojnë, si kur nana që e ka gjallin asret dhe i ka humë. Tha ratë forë me kërkoj. Transmeton Khalid ibn Nazari cili thotë, kam dëgju Imam Malik, që e mëson të një gjallë prej korejshve dhe i thonë të jab në ahi, o gjallë i vlautim, mëso edukat para se të mësojsh moral, para se të kërkojsh dituri, mëso edukat para se të kërkojsh dituri. Imam Malik tha nona, kur isha i vogël, tha më veshte dhe më non të shalë, më mbështjelte, dhe thënë të hecë birjem shko të rabia të raj, dhe mëso të aj edukat para se që njësh me mësu dituri. Gjithashtu transmitoni me Malik, i cili e pyti njeri dhe i tha, si ta kërkojmë dituri. Tha kërkimi dituri sa shmirë. Tha po unë po të këshiloj të kërkojsh diçka, që ke nevoj për ta prej mëngjes e në bromje dhe prej mbromje në mëngjes. Tha edukat. Tha dhe të këshiloj që mos të favorizojsh diçka para kësaj. Pra si le dhe edukata të nevojitet në çdo minutë të jetës tonë. Tha mësoje këta para se që nisësh me kërku dituri. Gjithashtu transmitohet nga disa që i mësojshin fëmijët e vetë dhe i thëshin, o birjem, mësojnë një kapitull në edukat. Shkote një hoqë, mëso qish me ngronë, qish me pi, qish me respektu të qertë, qis mos jelë me qertë, se vallahi, ma e dashur të unë të mësojsh një kapitull në edukat, se sa 70 kapituj në diturit. Ma e dashur të ne, është që të mësojsh një kapitull në edukat, se sa? 70 kapituj në diturit. Gjithashtu transmitohet nga Ibrahim e Nakhaiu i cili thot,
Për para njerëzit, kur shkojshin me lip diturim majs pari, shkojshin e këshirshin sjelën e ogjës. Nëse gjejshin sjelje, olshin disa vite dhe i shoshroshin. Nëse nuk gjejshin edukat dhe sjelje, u largoshin. Transmeton gjithashtu nga Ibrahim e Nakhiu i cili ka thonë, Kona i dharat në enakhu dhe në shejkh, kur dojshmi me mësu diturim për një ogjë, e shishmi shka po hanë, Shka po pin? E shishmi, e shiqojshmi dhe e vëzhgojshmi. Ka po hec dhe ku po rrin. E nëse ja pëlqeshmi, vazhdojshmi, pëndrishe u largoshmi. Imam Malik transmeton nga Ejube Sakhtjani i cili thot. Di vite e kam taku në haqi Ejube Sakhtjani unë. Asë një hadith prej ti se kam morë. Në 30 vit, ta takova e jube se Khtjanion te pusit e bunari zemzemit. Ta edini që kam boni që mos lo hadith pa e transmitu pre jube se Khtjanion. Ta se kur po përmente pe nga meri Allah u qande. Ta shvë Allah i javlen për këti njeri ju të me mor hadith. Imam Malik, ta di vite me radh, Tha se mora as një hadith për Ejube Sakhtjaniut. Tha mirë po tha, ishmin haq, e njani galzon të ders. Sa erë që e përmente për nga merin sallallahu alaihi wasallam që onde. Tha atere për ata, tha ula gujza për ati dhe slash hadith, pa morë për Ejube Sakhtjaniut, nga se Ejube Sakhtjaniut ishte që meriton të prej ati me shkrujt. Për ata Ejube Sakhtjaniut, kur u plak, Dhe i thanë pusho, pusho, se i plak, ta pse apo e zini se pullodhë mu, dimi reqat në ditë për zini se shumë, Allah i më shirovë të të ditë, që i banshmi ka 7.000 reqat në ditë, ta shpo në korsidoreni se jena të bonë dishka, a ketë për zini i badeta, dimi reqat në ditë në file, e ju pëstë këtjaniu, Nëzansit e Abdullah Mesudit e përcelsin Abdullah Mesudin në sjel, në dukat dhe kër i shifshe nëzansit e ti thua e kipa Abdullah Mesudin. A nuk është rabib një kothejmi nëzansit Abdullah Mesudit? A nuk i thënë të Abdullah Mesudit ja rabia? Me të paspape nga meri Allahut, me të paspape nga meri sallallahu alaihi wasallam të kishte pëlqej, të kishte dashur. Me qka arritën ata? Ata arritën me dukat. Të transmitohet nga biografia Ali ibn Medinit, që transmiton Abbas el Amberi u cili thot, nga Ali ibn Medini, nuk i shkryshmi vetëm hadithet, po e shkryshmi dhe qish po ullët, dhe qish po qohët. Qish u veshte dhe qish hante. Do të thot, transmitojshmi din në sjelën e ti. Gjithashtu transmiton nga Muhammed ibn Sirini, i cili kur u plak dhe u smu. Dërgoj ke njerëz në haq, që ti tregojnë sjelën e kasimit, dhe kasimi qka vepronte, vepronte dhe Muhammed ibn Sirini. Nga se këta e katën trashigu për kuj. Për shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muhammed ibn Sirini, pra u sjellshin qatë formë si që kanë vepru ato. Transmeton e Bubekër ibn Ishaki, cili thot, u përmen dituria dhe menquria e Bualiut. E Bubekër ibn Ishaki tha, po si mos me qena i mequr. Kurse aji, Ka qenë se mërkënd, 4 vite ka morë edukat nga Muhammed ibn Nasr el-Marwaziu. E Muhammed ibn Nasr el-Marwaziu është eduku në dorën e Jahja ibn Jahjes. E Jahja ibn Jahja ka qenë zonë si Imam Malikit. Kure kriti diturin, imësoj këtë librat, imësoj hadithë për nga merit Allah, tha Jahja, Jahja, shkon shpjën tonë, tha jo. Por rime edhe një minimot motë. Për shka? Për me more dukat,
Apo mësoj i siel Prej mamalik Kurse ta është transmitohet dhe thot Se një talebe kishë mësu e kishë thuta në vend shpia dhe si ka bo punë diturie A njani Kishë mësu e kure kri në shkollën Rrën edhe një motë motë Pse? Me mësu shejtan lëk E pastaj ki kishë të ditë Me shqit diturie Këta pa laurë Ndërsa këto janë ata që cilët e imam malik Nuk ka nejt një motë motë 16 vit 20 vit Pa transmitohet dhe thuat Nëse mund Që asë një qas mos me nejt pa djetar bane Gjdo her Të ishë shrejsh djetar Transmeton Abdullah ibn Ebi Musa el Tusteriu Bereqeti dituris Bereqeti shoqërimit të gjallarve dhe djetar Na transmeton Abdullah ibn Ebi Musa el Tusteriu i cili thot Isha me fe zjarë puc, me gjus Tha e pranova islamin dhe shkova të imam Evzaiu në Sham Ndëgjo bereqeti dhe kjo është që i ka thonë Mujsh që tanë jetën me konë afer djetarve Bane Desa të disë Tha të une isha njoni i cili Pranova islamin shkova të imam Evzaiu Kushkova të imam Evzaiu Evzaiu më pyti dhe më tha pi ka po vend Tha i thash pi Bagdad Kam qenë gjëzër puc Ka pranu islamin Edo të mësoj dinim Tha prinda i kje gjoll Tha po Tha e kam babën gjoll Tha me fe Tha zjarë puc Tha qka thu Mu pas këthi në shpje dhe mi bot davet babëstan Tha i thash apo thua Tha vallaj po Kja është ma e rëndësishme se sa Pa që kja orë këtu Tha ndëgjova dhe respektov Tha u këtheva në Bagdad dhe gjitha babën gjall Dhe më pyti dhe më tha ku ku ishku Tha i tha shkova në Sham Pse tregova se ka pranu islam Tha o bira më galzon për këtë din që i ke pranu Tha i tregova Tha inin islam dhe vdic Tha u këtheva të imam e vzaju Dhe i tregova ati Se qka ndodhi me mu Tha u gëzu ma shumë se un Tha dhe unë u gëzova dhe bereqeti shëqrimit të ti Më boni që i babën tem të shpëtoj nga zjarë i gjenemit Tha ta për ata mujsh me jetu Gjithë një afer dijes dhe proje Se kur shërës shëf Po vetëm kajr Që ka thonë për jamin e Allah Me thullë gjelisi salih i wasuj Shembli ati që e shëqën të mirin Dhe shembli ati që e shëqën të keq Ka thonë sukur shembli I ati parfimit Ati që thetë parfime Thot ose ta jep dhe njerë një Ose të linë dhe njerë me parfim Ose nuhat Erë të mirë Ndërsa aji cili Dzehtari, farkatari Ka thonë që i frinë dë volkës Ka thonë aji ose t'i gjikë të eshat Ose nuhat Erë të keq Pra ta e Ebu Bekri ibn Ishaki Na tregoj se Ebu Ali Pse ka qenë njeri menqër Dhe është duku Pra ta edukata e ti I ka bon dobi dhe njerëzve Që ka narë para ti Pas ati Transmeton Kadi Ebu Jala Thot Transmeton Hoseini Ismaili Cili transmeton për i babës e vet Thot prezentojshmi të imam Ahmed ibn Hanbeli Afërsisht 5.000 gjemot Më pak se 500 ishin talebe Tjert Mësojshin edukat Prej Ahmed ibn Hanbelit 4500 njerë që ka mësojshin Mësojshin sjelje dhe edukat Transmeton Gjafer ibn Sulejmani cili thot Kër ndisha vrashësin zemrën time Shkojsh në të kush Muhammed ibn Wasije Sa e shesh në nëftir më zbut ke zemrë Bereqeti i shëqrimit Dhe bereqeti i respektimit të qerve Transmeton Abdullah Mubareki cili thot Kër e si qojsh në fodejl ibn Jadin Mure për trinë të imani dhe më leton të njësint Pra këto ka qenë ata të cilët I kanë dhonë rëndësi dituris Dhe i kanë dhonë rëndësi sjeljes para se t'i japin
rëndësit diturisë. A shpiti ma Malik dhe i ka thonë, a mirët dituria prej ati që s'ka pas hoxhallar? Ka thonë ma Malik nuk mirët. Dituria prej ati që sa ul gujza me mor dituri. Dhe për para kanë thonë se, nuk mirët dini prej gazetarëve. Kush kanë gjenë gazetarë? Ato që e kanë mor diturin vetëm prej librave. Nuk mirët dituria prej gazetarëve, e asë Korani prej mushafgjive, atyre që e ka mësu Korani prej mushafit. Ai që se ka ullën, s'ka do ko me mësu që ish ledzohet Korani, s'mire dituria prej atin. Pra ata ka thonën Imam Harameini, apo donë me ditë se që ish dituria, ngoj që të vargjë. Ka thonë, ehi, lente nale la ilme bi illa bi sitetin, se u nebiu ke antë fësili ha bibejani. Nuk ka mundësi njëoni të arrinë diturit deri si ka këto 6 cilësi. Dhe kajnë, e para nga ato, është zgjurësia, të jetë i zgjurë. Wa hirsin dhe kujdesin. Njëoni si zanë kujdesu ma bon djetar kur. Waftikarin dhe ai që eshe vetën të nevojshëm për tjetërin. Shko njoni, me mësu diturit e njoni, me apërcel gabimet, a e mësu ndë njerë kurriq. Pra atën dhe kajnë, wa hirsin, waftikarin, wa gurbetin. Të jeti meqër, zgjëtësi të ketë, të jeti kujdeshëm të eshe vetën se ashi nevojshëm për ta. Wa gurbetin, dhe të talon e vatonin pak, familën jashtë. Wa telkini ustadhin wa tuli zemani. Dhe të mësoje pe i hoxës, pe i mësuesit, dhe ata jo dit, po vite me rrodhë. Kja, kja rruga e atyrve të cilët dëshirojnë të mësojnë dinin Allahu të zogjel. Pra ata transmiton Imam Malik, i cili thot, Nuaym el Mujmeri e ka shoqëru e Burejrën 20 vetë. Thabit el Bunani ka mësu të Enes ibn Malik 40 vetë. Imam Malik transmiton dhe thot që njeri ka mësu të një hoqë mas pako 30 vetë. Transmiton Hamid ibn Jahe el Bulhi i cili thot se ka njerëz janë plagë dhe kanë ndek talebë. Të kush? Të Sufjan ibn Ujejnë. Transmeton Nafi ibn Abdullah i cili thot, jam ullë gujza pran Imam Malik 35 vetë. Prej në sabav ishna, mëso ishna ndrek dhe në kësham. Ka tre dirë së ndit. 35 vetë ka morë dituri të Imam Malik. Edukata dhe sielja dhe sabri të në rezultoj i vejpër. Allahu është falemderuës. Ashtë farë më dërruz. Për deri sa ti gujza rrinë, ta fitojsh diturin, ta mësojsh hadithin e pejgamberit Allahu, dinin Allahu, Allahu të falemderon, të inspiron dhe ta mundson që të veprosh me atë që e mëson. Pra ta Ibrahim ibn Ismaili transmetohet i cili thot, unë dimoshmi për me mojtë men hadithin me qka? Me të vepruar me ta. Pra ata nga thonë, Amr ibn Qais el Mulai transmeton dhe thotë, gjdo sen që ndëgjojnë mujsh, së paku njëherë njët me vepru, do t'ish pi atinve që ke vepru. Së paku, të veprojsh njëherë njëtën tonë. Transmeton Haseni, i cili thotë, për para që kërkoshin dituri, gjdo dit i shifshmi të përmisuar. E mëson të gjdo ditë që mëson të prezenton të, dalon të prej atinve të cilët nuk mësonin. Transmeton Ibrahim Ismaili gjithashtu dhe thot, se shokët e tonë e kërkojshin undimoshin kërkimin e dituris me agjerim. Pse agjeroshin? Agjeroshin që agjerim i badeti ti furnizon me dituri. U afroshin të Allahu Azogjel me i badeti, që Allahu Azogjel ti pasuron që t'ja hapë zemrës t'a dojnë diturin.
Sofian ibn Uyein e thot një nxans, një iri, kur shkon të ndërës dikun të një hoq, tha familja vetë e dishin se u pregatishin me sabër. E dishin se ki shiku të vene, qka ban? Janë nis me praktiku atë që e kam su. E për ditë duke praktiku, familja vetë, nusja vetë e dishin se duhet me bo sabër, se tash se kena mo, vazhdimir sukur kena pas për para. Gjithashtu o gjallarët e tjere, ishin në të kujdeshëm që t'i edukoj. Transmeton Ismail ibn Jahja i cili thot, më pasu fjanë e thauriu duke bo hajgarë. Në qaube. U posjesha. A aj më këshilloj dhe në tha, a në këtë vend? A në këtë vend? Tha fjale ati, më preki në zemër dhe më përmisoj, sjelën time. Gjithashtu transmiton Amr ibn Hamdani i cili thot, kam qenë me gjlisin e Ebu Abdullah el-Merwaziut, erko e drejkës, unë ngrit të thejre zonin. E thejre zonin, tha unë e dola jashtë. Kur dola jashtë për gjamiës, tha ja, ba Gjafer, ku për shkon? Mendoj se po del për gjamiës, përshkak se për jamere Allahut pas thejre të zonin, ka ndalu me dal për gjamiës. Tha qkojt maravdes? Tha vallaj e kam pas mendimin ma të mirë në dajtej. Ka mendu se nuk e be punën me thejre zonin ti me nejt pa avdes. Pregatit është para se me thejre zonin. Tha kjo më edukoj dhe më mësoj. Transmeton e bo Asim ibn Isam el Bejhekiu i cili thot shkova bujta një natë Ahmed ibn Hanbeli. E aj, më lanë një dhomë, ma prun legenin dhe një en me uj. Kuran më njës, më zgjoj për sabah dhe shiqoj ujin enën nuk ishte derë në legen. Ta ina lillaj wa ina i lej raje u. Ta mjerit ne. Në këtë zaman po kërkohet dituria adidhi për nga merit Allahut, bokalis për shterët në utën. Ta i takon talebës, që e kërkon diturin e dinit Allahut, a i takon që direqat namaz natër mos moqu me i bo, ta qish me ndoni, që Allahu Azogjel bereqet me i qu. Për këtë arsye, shok të pengamerit Allahut ishin më të edukuar me pengamerin sallallahu alaihi wasallam, për këtë arsye zripën shumë ajete, që Allahu Azogjel i qërtoj shok të pengamerit Allahut mos të ngrisin zonin, malar se zoni për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Pra transmeton Arubat ibn Mesudi cili thot, jo e dini se unë kam shku, më kam taku shumë mbretëm, nuk kam po njerëz më të edukuar se shok të për nga merit Allahut me për nga merin. Dhe rita kur mirë ka abdes, se lishin një pi kuj me prek në tokë, kejtë e mirëshin abdesin që jitke dhe e fshishin vetën e ti. Transmeton Ebu Razini cili thot, opit Abasi dhe i thanë, cili është ma i madhë, ati a pengameri. Tha pengameri është ma i madhë, unë e kam linë për para ti. U pite Abbas ibn Abdul Muttalibi, aja i pengameri të Allah. Tha cili jeni ma i madhë, ati? Abbas ishte ma i madhë se pengameri Allah, ma i moshua. Tha ati ma i madhë a pengameri. Tha pengameri Allah, ma i madhë, unë e për para ti kam linë. Nuk dhënte se unë jam ma i madhë se pengameri sallallahu alaihi wasallam. Ebu Ejub el Ansariu, kurar për nga meri Allahut në Medine, qëfar respekti dhe ndërë, në pare natë bujti për nga meri Allahut në parin katë. Ebu Ejub el Ansariu, në ditin katë, kur ju kujtu se unë e të levize shtjecej për nga meri Allahut, ju kujtu se pluni i ben për nga meri Allahut, ju kujtu se vahj i ven për i qëllit të unë e i do tjemë dërmjecuas, nuk fletë dërin sabah, kur e që u thaja Rasul Allah, dërin sabah, unë dhe bashkore të ime nuk kemi fletë, tapse, tha si në takon neve me hezë mbi kokën të unë. Tha ja Rasul Allah do në gjitën katin e ditë. Tha ja Ebu Ejub lem që këtë vend, se e din se shumë shokë vinë të unë e kam malet, tha jo vallah, nuk i takon një Ebu Ejub Ansariu të ngritet, malar se për nga merë Allah ditin katë. E ngriti për nga merin sallallahu sëmë. Transmeton Barab një azivit cili thot, kaleshin divite kishmi turp, tapismi për nga merin sallallahu sëllem, dëshirojshmi që dvene një endacak, i cili pak ashmaj pa edukuan
E pyt pejgamberin Allahut dhe mësojmë prej dinit Allahut se kish mi turp që ta pysmi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po ashtu kanë qenë dhe dietarët me edukat të madhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik nuk tregonte për hadithin e pejgamberit Allahut pa u kre, pa u pasru, pa mor avdes, pa u drejtu dhe thonte prej edukatës të diturisë atë respektojmë hadithin e pejgamberit Allahut, si me qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prezent. Dhe Imam Malik kur e përmendte pejgamberin Allahut u zbehte, edhe çante, edhe e pyetën ata, thanë kam të drejta nëse e dinim se prej kujt e ka marr, prej gojës kujt e ka marr hadithin pejgamberit Allahut, vishnat e Muhammed ibn Munkadir, edhe çante dhe çante, pastaj na tregonte për hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe transmeton Bishr ibn Harith, i cili thot erdhi një njeri e pyeti ibn Mubarekin, ishte duke hec, e pyeti ibn Mubarekin, tha nuk kanë prej edukatës me ju tregu hadithet pejgamberit Allahu duke hec. E pyetën Imam Malik dhe i thanë, ja Imam Malik, pse s'ke mor dituri prej Amr ibn Dinarit, edhe pse s'ke shkujt hadithe, edhe pse ke prezentu, tha se kur shkojsh mi ndersën në Amr ibn Dinarit ishte kallaballak i madh, se në ulsh mi rish mi në kom, e su më takon të që ta trashkruj hadithin pejgamberit Allahu në kom. Tha për atan se në kanë mor hatë një hadith nga Amr ibn Dinarit të shkruar, nga se kam shkujt hadithin e pejgamberit Allahut në kom, dhe gjithashtu transmeton Abdullah Mubarak, i cili thot kemi qenë dersin e Imam Malik duke tregu hadithin e pejgamberit Allahut 16 herë e ka kafshua krepi, ai s'ka lëviz. E pastaj tham, ja Imam Malik, çka ndodhi me ti? Tha kish na turp të lëvizi duke tregu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye Allahu azza wa jall i çoi bereqet pasi që i mësuan hadithet e pejgamberit Allahut, vepruan me hadithet e pejgamberit Allahut, që ja patën hajrin sa pari ata, dhe ato që mësuan nga ata, dhe ato që do të mësojnë den ditën e gjikimit, bereqeti i diturisë së tyre u shëndru në vepër për shkak sjelljes dhe edukatës që e kishin të madhe. Këtë edukatë dhe këtë sjellje e morën nga shokët e pejgamberit Allahut, që ato e morën nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi Allahun e mësoi Xhibrili alayhis salam si të kërkon dituri, dhe i mësoi shokët e pejgamberit Allahut si të kërkojnë dituri, pasi që u ul gujza pranë pejgamberit Allahut dhe tha, "Kë janë Xhibrili që ka ardhur me ju mësuar se si kërkohet kjo dituri." Lutim Allahun azza wa xal që Allahu të na dhuron sjellje dhe edukat, që të shohim hajrin atë hadithi që e mësojmë. Lutim Allahun azza wa xal të na ban prej atinve të cilët janë sa pari jemi ata që përfitojmë nga hadithet e pejgamberit Allahut, dhe lutim Allahun azza wa xal që Allahu të na përmirëson sjelljen, të na edukon siç e ka edukuar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qabli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah walhamdulillah wa la Oh,